Byroja e hetimit alarmon politikën Berisha, sfidon Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sulmon FBI-n shqiptare, në janar nisin trajtimet në Virxhinia. Ecurja e reformës në drejtësi. Ngritja e strukturës posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe byros kombëtare të hetimit duket se kanë alarmuar te masa politike në Shqipëri dhe sidomos zyrtarët e opozitës jo parlamentare. Këta të fundit thuajse në mënyrë sistematike gjatë këtyre tre viteve të fundit kanë sulmuar shumë fort reformën, ndërsa ndërkombëtarët kanë bërë thirrje për të ndaluar intimidimet ndaj organeve të reja të drejtësisë. Por protagonistët dhe teti ashpër është treguar dhe ish kryeministri Sali Berisha, i cili ditën e djeshme ka hedhur akuza të forta në adresë të reformës në drejtësi dhe BKH-s. Përmes një statusi në rrjetet sociale, ish kryeministri Berisha shprehur se byroja kombëtare e timit është kapur nga Partia Socialiste, ndërsa hedh dyshime të forta se pavarësisht se procesi monitorimi të hetuesve të rinj që do të atashohen pranë këtij institucioni pasistohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për zgjedhje e kandidatëve këtu dhe është bërë selektive dhe diktuar sipas tij nga majoranca socialiste. BKH-s strofull militantësh të partisë. Kryetari i Partisë Socialiste Kamës Ramadan Cani zgjidhet jashtë çdo kriteri në byron kombëtare të hetimit. Shkruan Berisha ndërsa statusin e shoqëron edhe me foton e emrit që kandidat është përzgjedhur militanti i Partisë Socialiste, por fakti që ngritja e byros kombëtare të hetimit po afron dhe politika është hedhur në sulm për të intimiduar atë, do të thotë që askush nuk e do reformën dhe po përpiqet që ta sabotojë atë. Rasti më flagrant është ky i ish kryeministrit Sali Berisha, i cili me akuzat që ka hedhur në adresë të BKH-s po sfidon hapur amerikanët, të cilët janë mbështetësit më të mëdhenj të reformës dhe byros kombëtare të hetimit. Madje kjo e fundit, që tashmë njihet dhe me emrin FBI shqiptare, do të ketë trup të sa hetues që do të trajnohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Thank you.